Edhe ndalemi tani më gjerësisht të kjo ditë e shënuar, pasi në lidhje direkte kam në këtë moment e analistin Artom Demhasaj nga Prishtina. Zote Demhasaj, mirëmbrëma. Si e gjeti 12 vjetori i pavarësisë Kosovën e sotme? Dikur një ëndër, sot realitet. Po në përgjithësi, Kosovën 12 vjetori i pavarësisë e gjeti me njësër problemesh, si në sferën ndërkombëtare, po njëkohësisht edhe në sferën e zhvillimit të mbrëmshme, sidomos atë ekonomik. Pra Kosova akoma ballafaqohet me probleme të mëdha në numrin e madh të papunësisë, njëkohësisht në zhvillimin e vogël ekonomik, edhe njëkohësisht në probleme të mëdha në sektorin e ekonomit dhe po ashtu në sektorin e shëndetësisë, por asnjëherë duke mos anashkaluar edhe problemet që Kosova i ka në sferën ndërkombëtare që lidhet me aspektin e rritjes së njohjeve për Kosovën edhe mundësinë pastaj të antarësimit edhe në struktura të ndryshme euroatlantike, siç është Europoli, Interpoli apo edhe Kombet e Bashkuara. E në këtë aspekt sfida kryesore për Kosovën vazhdon të mbetet akoma dialogu me Serbinë në mënyrë që të gjejë vetë një zgjidhje, themi kështu, e përhershme, pra me një marrëveshje të mundshme që do të arrihet mes Kosovës dhe Serbisë, që njëherë përgjithmonë të mbyllet ky cikli i mos marrëveshjeve shqiptara-serbe, njëkohësisht do të ndikonte edhe në hapjen e prosperitetit të Kosovës në arenën ndërkombëtare, që hapi i parë do të ishte antarësimi i Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, pastaj edhe në proceset e tjera euroatlantike. Zotit e Mase, do duat të ndalemi pak bashk pikërisht tek bisedimet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Ka ngecur prej kohësh, ka pasur një sër masash përfshi këtu edhe taksën 100%, nga ana tjetër nuk ka njohje dhe nuk pritet të ketë njohje nga ana e Serbisë për shtetin e Kosovës. Sa larg mendoni se është ulja në bisedime direkte, duke pasur parasysh edhe thirrjen e ndërkombëtarëve për këtë çështje? Po duke marrë parasysh që tashmë kemi një nivel shumë të lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës që janë inkuadruar në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, o mendoj që tash gjithçka është më tepër e mundshme se sa që ka qenë deri më tash, për shkak se dialogu në Bruxelles në një mënyrë apo në një tjetër pat humbur rrugën dhe nuk të paktën nuk është arritur edhe marrëveshjet që janë nënshkruar në Bruxelles që të zbatohen në praktikë. Dhe tash kur kemi një delegacion kaq të lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra që është vetë ambasadori i Shtetit Bashkuar në Berlin, zoti Grenell, dhe kemi po ashtu një përfaqësues tashmë të caktuar nga Bashkimi Evropian për proces dialogues, mendoj që gjithçka është më e mundshme, madje më e mundshme të themi edhe në aspektin e kohor, pra që mund të jetë shumë më shpejt e arritshme një marrëveshje e tillë. Ajo që ka mbetur tash është mbetet që të dy palë, pra edhe Serbia dhe Kosova, të fillojnë dhe të larguhen nga ato problemet që i kanë pasur, për shembull Serbia të ndalon fushatën denigruese për çnjohjet që ka pasur për Kosovën, dhe njëkohësisht edhe Kosova duhet thjesht të ulet dhe të gjejë një plan se çka do të bëhet me toksin, edhe me çështën e reciprocitetit që tash më aq shumë po përmendet nga qeveria aktuale, qeveria Kurti. Pra, nëse qeveria Kosovës bashkëpunon ngushtë me partnerët ndërkombëtar dhe e ka të kuptueshme në një mënyrë që një marrëveshje me Serbinë mund të arrihet shumë shpejt, e që pjesa e asaj marrëveshjes do të jetë patjetër njohja e Kosovës nga ana e Serbisë, atëherë qeveria e Kosovës duhet të reflektojë për heqjen apo pezullimin e takses që shpejt kthehet në dialog edhe ta kemi një marrëveshje e që Kosova një herë për gjithmonë ta heq barrën e Serbisë, që në një mënyrë apo një tjetër e ka penguar edhe në zhvillimet e mbrëmshme për shkak se shumica e energjisë së secilës qeveri që ka qenë nga pavarësia deri më tash ka qenë e shpenzuar në aspektin e dialogut me Serbinë dhe shumë pak janë marrë problemet e mbrëmshme që i ka shoqëria kosovare. Dhe ndalemi tek shoqëria kosovare, tani më kemi edhe një qeveri të re, një kryeministër të ri, Albin Kurti, pa përfshirë tek klasa e vjetër politike kosovare, nëse mund ta quajmë kështu, të gjithë ata ish anëtarë të ushtrisë krijimtare të Kosovës, si e sheh shoqëria civile në Prishtinë dhe gjetë në mbar vendin këtë qeveri të re dhe cilat janë pritshmëritë ndaj saj? Po pritshmëritë janë shumë të larta për arsye sepse edhe në fushatën parazgjedhore të dy subjektit politike që tashmë janë koalicion, vetëvendosje dhe lidhje demokratike kanë dhënë numër shumë të madh të premtimeve në fushat dhe pritshmëritë pothuajse të secilit qytetar janë shumë të larta.
Po, në ndërkohë, quhet edhe pozitive aspekti, sepse tash kemi një tranzicion të pushtetit pro, ku nga pavarësia e deri me tani kemi pas një pushtet që në një mënyrë apo një tjetër ka qenë ndërlidhur me partitë që kanë dalë nga UÇK-ja, pra nga lufta, dhe tash për herë të parë pra kemi një qeveri e cila tërsisht e përbëm nga dy subjekte politike që nuk janë të ndërlidhur tash shumë me luftën, siç është vetëvendosja e një partie re që u shkriu dhe pastaj Lidhja Demokratike si një prej partive më të vjetra që ekziston në Kosovë. Kështu që pritjet janë shumë të mëdha dhe mbetet me u pa se cilat premtime do t'i realizojnë këto dy subjekte politike. Unë personalisht mendoj që vetëm 50% të premtimeve që i kanë dhënë në fushatë nëse arrin këto dy subjekte politike me i realizojnë në këtë mandat qeverisës, mendoj që do t'jetë një për qeverive më të suksesme që ka pasë Kosova nga pas lufta e deri me tani. Ajo që ka vlen me u përmend është që Kosova ka fillu me ndërtu edhe me konsolidu demokracinë, sepse kemi pothuaj se për tri herë radhazi ndryshim të pushteteve nga partitë në partitë të tjera, po që është një ndrim i pushteteve në mënyrë tepër paqësore dhe që në një mënyrë kjo mund të konsiderohet ndoshta që demokracia në Kosovë tashmë është e konsoliduar. Pra patëm zgjedhje shumë të rregullta dhe nikusisht patëm kalim të pushtetit në mënyrë tepër paqësore që në një mënyrë ndoshta edhe shumë vende të që kanë një nivel shumë të lartë të demokracisë nuk mund ta bëni këtë mënyrë çfarë ka bërë Kosova në këtë rast. Dhe me urimin që 13 vjetori pavarësisë ta gjej Kosovën pjesë të strukturave euroatlantike, duke mos harruar edhe organizmat e mëdha ndërkombëtar, por mbi të gjitha të ketë një marrëveshje ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, unë dua t'ju falenderoj që ishit me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe opinionet që ndatë me ne. Faleminderit.